Kërkimet australiane në paraplanin e zhdukur malezian duke se si janë duke ecur në një rrugë të mbarë. Anijet australiane kanë marrë një sinjal të vazhdueshëm i cili përputhen me kutitë zezat të zeza të aeroplanit të zhdukur. Mbrojtja oqeanike ka marrë këtë sinjal dy herë dhe një herë më shumë se sa dy orë. Autoritetet australiane kanë vlerësuar këtë ngjarje si shumë premtuese nga çka është arritur deri më sot. Megjithatë, ende ka nevojë për informacione, pasi ende duhet të gjendet aeroplani. Aeroplani me 239 pasagjerë në bord udhëtonte nga Kuala Lumpurin në Pekin. Zyrtarët malezian dikteruan se avioni është rëzuar në juk të iqanit indian. Vetëm gjatë ditës e djeshme janë dygjuar dy sinjale të vequara, e para është dygjuar për rreth 2 orë, ndërkoj që tjetra për rreth 20 minuta. Anija është tyrë më pas dhe është dygjuar një sinjal për rreth 13 minuta. Si pas informacioneve, bëhet me dje se të dyja dy sinjalet e, e identifikuara mund të jenë të dy pajisjeve të kutive të zeza, e ndi ka nëvoj për të përsaktuar vendodhjën e sakt të dërgimit të, të sinjalit. Me njerë pas identifikimit e ti, duhet që pajisjet në nëjore të përcaktojnë dhe aeroplanin në nuj. Sinjali me ndojtë se është digjuar në thëlsin për e rrëth, e cilja është dhe kapacitet një maksimali pajisjeve në nëjore. Si pas ekspertve, do të duhet kohët derisa të meret hapi tjetër nëse aeroplani ndodhet në një thëlsin më të madhe se 4.500 meter. Operacionit e kërkimit kanë për para dhe sfidën e kohës, pasi me mbarimin e baterive, ato nuk mund të emetojnë më sinjali. Praktikisht, baterit nuk mund të zgjasin më shumë se sa 30 dit, dërko që avioni është dukur në datën 8 mars, ende nuk është gjetur asë një piesë avionit me gjise ka të dhenat të sakta për vendodhjën e mundshmet e ti. Zyrtarët ende nuk e din sepse avionit pati umbur kontaktet me qëndrën e kontrolit aeror dhe ka ndryshuar rukëtimin e ti.